Të ndërruar shikues për shëndetje e në medicionin e lajmeve të orës pesë mbëdhjet. Zëdhën se i bëjes për politikë të jashme dhe siguri Peter Stano ka konfirmuar të entën se Kosovës dhe Serbisu është dërguar letra me të cilën janë fëtuar të vi në Bruxelles që në kuadrë të dialogut të diskutojnë për zgjidjen për të te kaluar problemet të cilat si pas bëjes janë shkaktuar me vendimet të njanshme dhe të pa të Kosovës. Këtë takim është thirur për 27 shkurt, por Stano ka thënë se letra emisarit Miroslav Lajçak nuk përcakton se kush duhet të vinë në takim, sepse kjo i është lëmë vetë palëve që të vendosin. Stano në këtë mënyri është përgjigjur kritikave dhe akuzave që zëvëndës kërë ministri Kosovës Besnik Bislimi i kishtë drejtuar ndaj Lajçakut, duke akuzuar se ajë po shkel parimet që vetë i ka caktuar, e si, si pas të cilave, as një tem në dialog nuk mund të vendosët në agjend pa pajtimin para prak të të dyja palëve. Êshtë shtyrë